Mediat italiane e vazhdojnë të kushtojnë vëmendje vizitës e kryeministrës Gjorgja Meloni në Vlorë, ku po kalon pushimet e mezgushtit me familjen e saj. Kryeministri ndërmori këtë udhtim në për Adriatik me tragetin e linjës së Brindisit e ku udhtoi me qindra pasagjerë të tjerë për të përgjigjur ftesës së kryeministrit shqiptar Edi Rama, i cili e mirë priti duke marrë masa të shtuara sigurie. Një vizitë private, Giorgia erdhi me anije bashkë me shumë italian për të kaluar 3 ditë në qetësi. E përshëndeta dhe e lashtë të qetë por e gjithë Shqipëria tani fletë për thjeshtësin e saj maksimale dhe ardhjen e saj me familjen mes njerëzve. Nuk mund të themë shumë sepse kam detyrim të respektoj privatësin e saj, si ton Lara Republika një reagim të ramës për melonin, dhe kësi që vendosë të rathë vlerësimin e ramës për melonin, të cilin lideri shqiptare përcaktoj si të rashëgjimtare në një tigri. Vizita e melonit forcon një misi dhe mundson një vitrin të klasit të parë për vendin e shqiponjave, që po zbulon një bum të të verë. Të pak të mpesin mi italian kanë bëritur në plajët thot Rama, i cili dytët e fundit kishtë e postuar në rridet sociale një paralelizim të gudzim mes eksodit të turizve italian drejt brigjeve shqiptare dhe zbarkimeve të refugjatve që në drejtimin e kundërt për këmpulja në vitin 1991. Për turizmin sfida mbetet e hapur, një nga njerëzit më të afer të melonit, kunati dhe ministri Francesco Lolo Brigida, duke bërë të ditur vizitën në Vlorë, tha se ishte kurios të shikon dhe nga afër hendekun, midis ofertës e lartë puljese dhe ase shqiptare, e cila po përpiche të fitoj të eren duke par ekselensen italiane. Jemi të sigur se ato që gjejmë këtu nuk mund të gjejmë atje, tha ministri Lolo Brigida. Por interesat që lidin dy vendet janë më të forta se mos për turizmin me kost të të ullët. Një marveshje me qeverisë shqiptare dhe kompanis Eni, e cila popunon në një zonë ku ka gaz dhe naf në bregdet, është më e fundit. Edhe vetë Rama i ka kërkuar qeverisë italiane të investoj në vendin e ti për të ndërtuar infrastrukturën, veçanërrisht e kurudat. Me pak fjal në këto pushimet të shkurtra në brigjet e shtetit qinj, Meloni mund të ndërthur relaksin e lakmuar me qërën për parat disa projekteve që ndodhen edhe në tryezat e ambasadave. Tema me nëzit ka të bëj me energjin me qështin e hapër të gazë në New York të Adriatikut dhe ipodezën e ndërtimit të një centrali bërthamon në teritorin shqiptar, Ka mundës që këto temat të paktën të preke në bisedat informale në taracin me pami nga ditit të rezidencës sverjore të qeverisë në dërmi, para këthimi të kryeministres Meloni mes ullime të fermës qelje në pulja.